Jahmir Hyka prej disa muajsh është një ndër lojtarët më të mirë në kampionatin zviceran. Këtë e dëshmoi edhe në ndeshjen e fundit ndaj Grasshoppersit, ku e udhëhoqi vetëm skuadrën e Lucernës. Në lidhje telefonike për Ora News, 28 vjeçari u shprehi lumtur me paraqitjet e tij, duke folur edhe për objektivat personal. Normalisht ndihemi lumtur sepse përveç performancës time personale, kisha mundësi më mëja dhe ekipin për të arritur fitoren dhe se dhe këtë gjërët më përma akoma dhe më shumëtu. Se ishe në ndeshe shumë vështirë, kundë një kundështari më jashtë fort, si nga ana defensive, nga ana ofensive, kështu që jam shumë i lumtur për këtë rezultat. Nga ana personale, duhet vazhdoj me këtë ritëm, si që ma e mbylla dhe sezonën e kaluar, kështu që kam vazhduar dhe këtë sezonën për duhet dhe me këtë ritëm dhe të ambimë ekipin në objektiva që ka. Më pas, Tirana si foli për ambicet e skuadrës dhe pranoj se është mjaft e vështirë të konkurosh me Bazelin. Si jemi shumë të që kemi arritur dy fitohen dy neshte e parë, këtë gjë nga motivon më shumë, po dhe se do tjetë shumë e luftur, shumë e vështirë arritja e titullit, sepse tjetë forta e Bazelit. Hyka i nga smuar për mos përfshirë në komtare, deklaroi se ende nuk e kupton indiferencën e Debiazit. Shpresa kam gjithmonë, unë kisha shpresa edhe për në Opian, pas kampionatit një gjithë zhvillova dhe vitin kaluar. Në gjithë atë, interesimi kam munguar nga stafi teknik i kombëtarës. Nuk e di kush është arsyeja, për kontradikta unë ana ime në mëson nuk ti që, se di që të kemë kontrastista me trajnerin. Detyra ime është të vajtë jap maksimumi këtu në klub, të rregoj vlerat e mia dhe pastaj am dhumbullon apo jo trajneri, kjo është një zgjedhje personale e tij që unë nuk mund të vendos shumë aty. Në fund talenti i Tiranës zbuloi se në kampionatin shqiptar do të luante vetëm për një skuadër. Nëse një ditë do vinë mundësia prapë spërë, nëse se nuk do vjen diskutim që do kisha qenë fluja për Tiranë.